Gjatë ditëve të fundit në Maqedoninë e Veriut ka patur një tentativ për sabotim të procesit të regjistrimit në përmjet sulmeve kibernetike të sistemit, pra ku futen të dhënat e qytetarve të regjistruar. Ka patur sulme me IP adresa nga shtetet të ndryshme të botës të cilat policia tashmë ka nisur ti hetoj për t'i gjetur autorët. Për momentin, drejtuesit e entit për statistikë shprehen se e kanë tejkaluar problemin, por friksohen se kjo mund të ndodhë përsëri në 9 ditët e fundit që kanë mbetur. Për momentin e kemi tejkaluar problemin dhe procesi i regjistrimit po vazhdon pa pengesa, por nuk mund ta them me siguri nëse një sulm i tillë ndaj rrjetit ton nuk do të ndodhë përsëri. Sulmi ndaj faqes së internetit të entit për statistikë po bëhet nëpërmjet klikimit një herazi nga mijëra persona nga vende të ndryshme të botës. Kjo val klikime shpengon funksionimin normal të faqes, e cila ka kapacitet për të pranuar më pak vizitor online sesa ato që janë duke e sulmuar. Ekipet të sektorit të IT-s po e ndihmojnë entin për statistika që të luftojë këto sulme derisa të mbarojë procesi i regjistrimit. Kemi regjistruar të ashtu quajtura sulme DDoS në web faqen e entit shtetror për statistikë. Janë marrë masat e duhura. Ne kemi ekip i cili është duke punuar bashkë me entin për statistika në mënyrë që procesi të vazhdojë normalisht. Por ne do të vazhdojmë edhe hetimin lidhur me sulmet, se prej ku vinë dhe kush qëndron pas tyre. Deri tani Maqedonia e Veriut ka regjistruar 1.212.339 persona, janë shënuar 378.033 familje dhe 516.787 banesa. Nga diaspora janë regjistruar vetëm 193.952 persona. Regjistrimi po shkakton bujë pasi të drejtat e qytetarëve varen prej numrit apo përqindjes së tyre. Ka reagime edhe nga politikanë nga Bullgaria, të cilët deklarojnë se të paktën 130.000 shtetas Maqedonas kanë pasaporta bullgare dhe duhet të deklarohen si bullgar, por janë nën presion që të mos e bëjnë këtë. Sipas rezultateve të fundit të regjistrimit të popullsisë në vitin 2002, në Maqedoninë e Veriut jetonin mbi 2 milion banor, prej tyre 64% janë Maqedonas, mbi 25% shqiptar, rreth 4% turq, mbi 2.6% rom, rreth 1.8% serb, më pak si 1% bosnjak dhe gjysmë % vle.